Banorja simpatike Big Brother VIP Kosova 2, Alba ka rëmbyrë vëmendjen e të gjithë shtëpis, teksa një pjesë e konkurenteve ka shprehur pëlqim kundër saj, mes të cilëve edhe Azemi. Mjafton pak çaste për të kuptuar rëndësinë që ka Alba në sytë, i cili ka shfaqur hapur ndjenjat për vajzën që i ka rëmbyrë zemrën. Ai i dhuroi banorës nga Shkodër një buqet me lulë dhe një çokoladë, ndërsa bashkë me to kishte edhe një letër dedikimi, të cilën e lexoi vetëm Alba. Azemi i tha asaj se ndjenjat e tij janë të vërteta nga fillimi deri në fund dhe jo një loj siç mund të mendohet nga të tjerët. Këto ndjenja që kam janë të vërteta, dua që të di se nga dita në ditë të dua dhe më shumë, dhe unë kur e dua dikë, e dua deri në fund, me krejt që i kam dhe kaq lehtë nuk mund të më ikësh, i tha Azemi. Në anën tjetër, Alba u shpreh se ajo e mendon se është një djalë shumë i mirë, por ende nuk e ka kuptuar se çfarë ndjen, ndaj edhe mendon se me kalimin e kohës do të kuptojë ndjenjat e saj për t'i dhënë përgjigje për pjekjes së vazhdueshme të Azemit.